Ja ku jemi tek rubrika Shemi në Gjyq. Për para se të filloj me rubrikan Shemi në Gjyq, do doja t'ju thoja që fituesi Rolandi tek kuici Sfida 3+, vërtet fitoj 72.000 lektëreja, por a i ka marrë 73.000 lektëreja, sepse 1.000 lektëreja ne ja këshim borgë në pyetjen, një pyetje që ja quajtëm gabim. Kështu që donim që t'ishim në regull për t'ja përmedie edhe ju, telespektatorve, këtë detaj. Ndërko do t'filoj me njerë me rubrikën Shqime në Gjysh. Ndërko, unë kemi këtu vetëm Migenën, e cila në ka ardhur sot, të kë rubrika Shqime në Gjysh të cilën e ka siel, zonja Vjolca, të cilën e presim që të vi me ndërmjetësën ton Eni Çobani, presim zonjën Eni me zonjën Vjolca për të mbritur në studio, nuk e di asistentët ju lutem lajmëroni pak zonjën Eni, që të vi bashkë me zonjën Vjolca për të trajtuar një rast. Rasti sot është shumë delikat, ja ku vjen, urdhroni zonja Vjolca. A i është vëndi juaj? Jo, Vjolca, të lutem. Po, mirë dita. Jo, të lutem. Ma, të lutem. Vjolca, të lutem. Të lutem. Zonja Vjolca, ullu dhe pasetet të serë. Pas ke pas të vjetu? Po, edhe ka. Tur të vjetu. Ullu, zonja Vjolca, ullu. Të lutem. Ne që më parë ju kemi thënë që t'jen pak të qeta. Kujdes me fjalët, kujdes me fyrjet, për shëndetje zonja Eni. Rasti sot është pak sa delikat. Zonja Vjolca ka një bar ku punon dhe shikon që non-stop dit pas dite aty shfaqej zonju Shmigena. Zonju Shmigena shkonte dhe në mënyrë të frekuentushme, le themi, në këtë bar shfaqej duke par, duke studuar, dhe një ditë të kësa zonja Vjolca ishe me shoqet shkon dhe i thot, më falë, ne duja duhet të flasim pak. Dhe zonja Vjolca i thot, qëfar ka ndodhër në i gjë? Thot, ne të duja ndajmë bashkë të njëtin krevat, me të njëtin person. Zonja Vjolca zbulon që bashkëshorti i saj ka një të dashur, që është Migena. Dhe sot, kemi zonjën Vjolca dhe zonjën Migena përball njëra tjetrës për të treguar të vërtetat e kësaj lidhje dhe të kësaj historie. Çfarë ka ndodhur, do ta zbulojmë më një herë tani. Edhe një herë, ju lutemi të jemi të kujdesshëm, por këto gjëra do të na i thotë ndërmjetësja jon zonja Eni Çobani. Përshëndetje Ardit. Përshëndetje. Përshëndetje zonja Vjolca. Përshëndetje Migen. Përshëndetje zonja Eni. Sekondor të Arditi e shpjegoj me pak fjalë atë histori të gjatë tani më. Ne kemi ditë edhe netë që me zonjën Vjolca qëndrojmë pranë, e cila po kalon një moment shumë dramatik, personal dhe familjar, shkaqet e cilat ajo ja u atribuon juve, Migena. Unë me gjitha të prap ju falenderoj që juve ju përgjigjet telefonatës time dhe jeni sot prezent. Falenderit juve, isha në më dyshje në fakt kur më thirët, por vetëm për respektuaj kam ardhur, se të ishe ndryshe nuk dhe kësha ardhur. Faleminderit dhe njerë, Migena. Zonja Vjolca. Si gudzon të parashtë. Zonja Vjolca, të lutem. Zonja Vjolca, të lutem. Ne prandaj dhe qëndruam jashtë akoma më gjatë, pikërish për të thënë njëra tjetërës që sot duhet të regojmë ato vlera për të cilat juve luftoni dhe jeni sot këtu për balë Migenës. Fyërjet nuk janë zgjidhja e mos marveshjes. Fyërjet janë thjesht quarja e një konflikti mëtej. Ne nuk jemi për konflikt, ne jemi për ta zgjidhur atë. Kështu që do t'ju lutesha, ne emër të ndërgjegjes tuaj, të familjes tuaj, ne emër të së mirës që ju donit për cilë një sot, të ruajmë qëtësin, t'i themi njëra tjetërës në sy, se qëfar problemi ka, qëfar kërkoni ju nga Migena sot, dhe në qovë se Migena arin të dëgjoj në emër të moralit, të familjes, të ndërgjegjes tuaj, ta zgjidhim të mos marveshje, unë do t'isha realisht shumë e lumtur për të. Edhe njëherë falemderit, zonja Vjolca, fjala është për ju, do t'ju lutesha pa emocione, pranda jemi këtu sot, për t'i folur njëra tjetrës dhe për t'a zgjidhur problemin. Zonja Eni, falemderit për emisionin. Falemderit shumë që me ndodhur pranë për 2 muaj me radhë. Jam shumë e shqetësuar. Kjo është turp t'i thua është zonjë kësaj që ndërhyrë në familjen time. Kam një barë, aty shërbëj vetë. Kjo zonja, që prapo e them që është turp t'i them zonjë, vjen me orare të ndryshme për t'pyrë kafena
lokalin tim, në barin tim. Aty, një ditë bukur, unë isha ullu me shoqet e mi janë tavolin, edhe kjo rreth e rrotull shikon nga pas. I thash, urdhro, çfarë ke? Ase një, ase kisha iden. Kam diçka për të thënë, tha mua. Mund të ulesh, thash, se shoqet e mia janë. Pra ju e trajtuat si vajzën tuaj duke u nisur nga mosha, menduat që ka ndonjë problem me barin apo jo? Atë mosh kishte të vajzës time. Pa pik turpi, tha, unë, ne të dyja në ndanë krevatë, tha. Ne, për burin time kishte fjallën, edhe nuk dit më ratë qëllim kokë, nuk dhjatë që të umeka, nuk dhjatë që të flisja, e i thash, qysh në moment, ik mos të shikoj këtu, ik mos të shikoj këtu, i thash. Zonja Eni ishte shumë e dhimbshme, shumë u trëmba, më ra si bombë, nuk di çfarë të them. Ju menduat njërë në momentin e parë që ndoshta është dhe ndonjë shaka, apo jo? Pra nuk e besuat dot që Migena do të ishte realisht ajo për cilën ajo pretendonte, pra e dashura e bashortit tuaj. Mund na thoni pak për familjen tuaj, Gjoca? Qysh në atë ditë, unë se kam takuar më dhe sot, kam marrë guximin të të vi këtu. Pa pikën e turpit. E kemi ftuar ne sot. Pa pikën e turpit. Një femër që si bën përshtypje asgjë, një femër që kërkon të shkatroj familje. Zonja dashur, nuk po shkatron familjen asë njëri. Familja juaj tash nuk ka mbaruar dhe jo për fajin tim. Jo për fajin tim. Unë kam 27 vjet martes. Me burin tim, kam një burë të mrekullueshëm, kam dy fëmijë si yje me këtë burë, jam një zojë nderuar, nuk e di që kërkoj kjo, që të ndryrit e familja ime. Ishte fati që në njohë. Juve nuk ishit ndjerë ndonjë gjë gjatë saj kohë? Jo, absolutisht asgjë. Sepse flitet për një marrëdhënie gati një vjeçare e bashortit tuaj me Migenën. Në familje ishim shumë të rregull, s'kishim as debate, as gjë, çdo gjë shkonde normal, pa pritmas, na del kjo. Unë e kuptoj, Vjosa, që për ty nuk është e lehtë që ti artikulosh të gjitha këto. Kam muaj pa gjumë, më prishi familjen, kam muaj të tëra. Zonjë, zonjë dashur, nuk të prishi njëri familjen, të lutem. Migena, do të taja për dhe ty fjallën, pasi dhe Vjosa, të gjonë qëfar thotë të lutem, po i shkatroj familjen, nuk e ka shkatruar njëri familjen. Si e kupton prishin e familjes, në që mënyre... Familja jo të kishtë kriz për para se të vija unë, për para se të shfaqisha unë, zonjë. Në që mënyre ati e kupton prishin e familjes. Për diri sa buri juaj, është me mua tani, do të thotë se ju keni pasë probleme më për para, për ndaja i është me mua. Zonja Vjosa... Po ti paske që ne paftyr. Të lutam nuk po të fëndë njëri. Zonja Vjosa, me qëfar meret bashorti juaj? Jam shumë e shqetsuar. Me qëfar meret bashorti juaj dhe ju? Pra keni një biznes të përbashkët? Ka një biznes ndërtimi. A është biznes ndërtimi? Po, ndërkohë që ju... Kam një bar dhe jemi shumë mirë nga ekonomia, edhe si familje kemi kaluar shumë mirë. Jam shumë... Nuk di qëfar të shprehem. Nuk di qëfar të shprehem. Që kjo, atë që më ka bërë kjo, nuk kam dëgjuar. Ndo një herë kështë. Migena, zonja Eni, të lutem, të lutem. Unë kam qupën sa kjo. Ajo nuk ta kërë një babatë, jo, jo, burë, po. Nga më të ndryshme, që të gjeja një rrugë, që të gjeja një rrugë për të folur me këtë zonjë, po më sajrë që shkoja të këtë lokali. Gjemë dhe Migenën, me gjëse sot është një moment që ju mund të dëgjoni njëra tjetërën. Qëfar ti dëgjosh asaj, zonja Eni? Më vjen kesh. Ja munduar 100 herë zonjë që të krijoj një mundësi komunikimi me ju. Ka marrë për të lokali, ja munduar të të flisja, ja munduar të të flisja me qindra herë. Qfar komunikimi doje ti ku? Ti nuk flisje, atëherë dhe unë gjitha mënyrën tjetër, për deri sa në atë moment më thejë, qfar ka, dhe unë du detyrova të të thoja të vërtetë në sytë shoqeve, ndosha gjithë e dini qfar pëndoshte. Po, ishte një oja, ishte dëshuri me shikim të parë. Zonja Vjosa, ta kuptojmë pak se si Migena erdi në këtë njoje me bashortin tuaj, pasi a i ka një biznes ndërtimi, thatë. Po. Migena, ju punoni tek bashorti? Unë punoj vetë, unë vinë nga një familje shumë e respektuar. Unë baj vetën time, nuk presë të më mbaj njëri dhe nuk shkoj pas burrave të botës për të mbajtur apo për të përfituar për i tyre. Ti s'ka familje asje, për desarin të bësh kam johur atë një njëri a i rrë thjeshtë në butikun ku unë punoj. Ti ke Më pëlqeu e pëlqeva ka që ishte mua biti shumë i thjesht. Për deri sa e rrëdi të kur do të sot se e jeti faj, nuk e ka mund, që s'ke ti ku kam pash. Migena të lutem. Po,
Zonja Eni, si që thash dhe njërë, nuk presë të më mbaj njëri. Jam nga një familje shumë respektuar. Ti s'ke familje fare. Tu mos më tregoj mua me familje, se nuk po të ofendon njëri, zonje dashur. Familje, se po të kesh zonje dashur, kam familje dhe nuk të lejoj të flasësh ty, por jetën time dhe familjen time, se se ti as nuk jesh. Ju nuk ke familje, se po të kesh familje. Të till, nëna jote rrezik ka nxjerr në rrugë. Ti nuk mund të flasësh as për rrugën time, as për mua, sepse nuk di as gjë. Si mund të shkoj arrin të shkoj ajo ka këtë kulturë në vend tim të fjalë. Ta dëgjojmë dhe Migen se nuk e kuptojmë në thelb, ndoshta edhe për ju është shumë interes të kuptoni se si bashorti juaj gjeti, sikundër ju thoni, vajzën e tij në moshë për ta dashuruar. Pra, ta dëgjojmë Migenën, çfarë ka ndodhur, si janë takuar, si janë njohur dhe kësaj i thoni dashuri, apo jo Migenën? Migenën ka dashuruar parat dhe jo burrin tim. Ja, ta dëgjojmë pak të lutem. Filluam të dilnim me njëri tjetrin, u njohëm. Pra ju jeni njohur momentin kur zotria vjen në ambientet ku ju shërbeni, në ambientin ku ju shërbeni. Kur ai ka veshur xhaketën në butikun tënd. Po, e ka veshur xhaketën në butikun tim, i pëlqeu, u njohëm, filluam të dilnim me njëri tjetrin. Edhe ti jeni në dashuri me shikimin e parë, para ti thua. Për para. Zonja Eni, të lutem, fare të dashurosh. Unë tek ai person kam gjetur dashurinë. Se mendove që e kishe babate, jo të dashur. Nuk e kam as babaj, kam të dashurin tim, e kam në krahët e mi dhe kjo për mua mjafton, dashuria triumfon. Ai person pasqyron vetëm lumturinë në fytyrën time dhe kjo ka rëndësi për mua. Nuk ka rëndësi as mosha që ai ka, as ai nëse ka lek, s'ka lek. Nuk ka rëndësi mosha që ai është baban për burr. Thjesht e dua për atë që është dhe jo për atë që ka. S'ke shanse ti. Unë me atë jam, shanse të ja ku jam, pasi të ja ku jam, unë me atë person jam. Ka një familje të mrekullueshme, është pranë gruas të ti, pranë fëmijëve të ti që ka ju. Shumë e mrekullueshme tani nuk është më, tani është më mua, duhet i kesh pas fare ti. Do bëj gjysh, edhe jo të marrë ty. Burri jote është me mua tani, zonje dashur, duhet mundohesh ta pranosh këtë fakt, lutem shumë. Me fëmijët e ti. Merre veten me të mira, merre veten me të mira, pranoje, mos u mërzit, ka jetë përpara, jeta është para. Ti harroje. Pastaj ku i dihet të rri akoma dhe ti mund të vazhdosh na jetë re. Si ke marrë guximin ka ardhur, si ke tuar. Pa kujdes, sepse zonja Vjoca po kalon një moment shumë dramatik. Unë e kuptoj që ju ndodheni në një pozitë më të privilegjuar se ajo, pasi pretendoni që keni gjetur dashurinë e jetës tuaj, pavarësisht që zonjës i keni shkaktuar një dramë shumë të thellë familjare. Atëherë duhet kemi respekt për dhimbjen e zonjës. Të sqarojmë me njëra tjetrën që çfarë ka ndodhur. Dhe zonja Vjoca sot ka ardhur me një objektiv të përcaktuar sakt, duke kërkuar nga kjo seancë ndërmjetësimi pikërisht dëm shpërblimin ekzistencial dhe moral. Dëm shpërblimi ja punë sa si, do vetëm të largohet nga jeta jona aman na lërtishë zonjë çfarë. Tani deri te ky përfundimi do të presim një herë Migena të diskutojmë me njëra tjetrën. Ti po jo. Ti je pjesë e jetës tonë, ku e ke burrin zonjë? Ku e ke burrin? Burri im ti mund të kesh diçka nisi, ku e ke burrin? Po kam cilësitë mira që burri im ka kështu. Ku e ke burrin? Të lutem shumë. I di shumë mirë. Në shtëpi e kam burrin tim. Para 5 minutash më solli mua këtu dhe sidomos ky është një emision që e ndjekim të dy sa herë të dielën dhe më tha shpirt ti vazhdo. Ti që gjithë më fal për shpirtin, unë po të ndjek nga shtëpia. Megjithëse sa shkoj me babain tënd. Zemër të dashuroj shpirt. Këtë dashurosh babain tënd. Burrin tim. Babain tënd. Burrin tim dashuroj. Babain tënd. Ai s'është babai im, është njeriu që ka për krah. Babai jot është si mosha për mua. Po më afroj që dua që më do më qëndron në krah. Po ti s'ke shanse, moj, ti s'ke shanse të të afrohesh burrit tim. Faktet flasin s'ka nevojë për shanse. Po s'ke shanse, moj, po për një kohë të shkurtër do burrim. Ti je siç të merr ti të merr dikë tjetër dhe lëndë tjetër. Zonja Eni, ja ka parë një herë veten në pasqyrë kjo zonjë. Të lutem shumë të afrohesh fjalor me këtë kulturë që ka pretendon të mbajë burrin. Zonja Dasho, për burrin tim e ke për një kohë shumë të shkurtër. S'paske pasur fare që është larguar burri, nuk paske pasur të gjatë, nuk i vë faj fare. Ai ka familjen e vet. Ai ka parë Migena të lutem. Migena, të lutem. Të lutem, më kujdesme, më kujdesme. Më kujdesme, Migena, më kujdesme, të lutem. Tani këtu po nxjerrni disa detaje të reja në vazhdim, të cilat unë nuk i di personalisht. Zonja Vjoca pretendon që bashorti i saj është një burr i rregullt, është rikthyer në familje. Kam pasur një konflikt goxha të ashpër nga momenti që është marrë vesh kjo e vërtet, ai sigurisht nuk ka pranuar gjithçka, tani ju pretendoni që ai jeton me ju. Me kë jeton bashorti juaj? Bashorti im jeton me familjen e vet, me gruan dhe me dy fëmijë që ka si ai. Ajo gënjen veten. Ajo gënjen veten. Të lutem shumë. Ajo zonja ini gënjen veten. Që tashmë do jetë burri im, sepse ai është ardhmja ime, është njeriu që unë dua, që më do, që e ka demonstruar që më do. Ka shumë shpresë, ajo është shumë e drejtë të shpresa. Në momentin që unë kam njohur, ai nuk më ka treguar se ka qenë. Ajo besoi vetëm për një veshje xhakete, ranë dashuri. Kujtoi ai se burri është pa bazë, burri ka bazën.
Po pikërisht bazat kryen pak nga pak. Dy do vite bazat e fitë vet. Bazat kryen pak nga pak. Nëse ti ke qenë shkuara e tij tashmë jam unë ardhmja e tij, ti nuk e ça bën. Shko kërko maman dhe baban, ku i ke? Zonja jeni, edhe unë ndiem shumë kish lidhje me këtë mes, nuk e kam pas ditur që ai ka qenë i martuar fillimisht. Pikërisht, pra ky detaj është shumë i rëndësishëm, Migena. Pra në momentin që ju jeni takuar bashorti, nuk e kam ditur, ai më ka thënë që ka qenë i martuar, po që është ndarë. Zonja jeni, është ndarë dhe nuk jeton me ti. Pra ishte një burr i mirë. Zonja jeni, të lutem, unë e kuptoj vendin tuaj. Në momentin që është takuar me burrin tim kjo, nuk ka pyetur fare. A ka familje, s'ka familje, po e kam pyetur me dashuri. Sigurisht e ka mendon të kam mendon të kam mendon të zonja Vjoca të lutem të shkurtë të mbahet të ne do të vite zonja Vjoca të lutem ky është një problem shumë delikat Migena. Ja u tham që në fillim do t'ju lutesha që zëri juaj të jetë relativisht më i ulët, sepse është shumë i lartë dhe tregon shumë tension. Më ka lëndëmes që ndiem keq. Më ka çoroditur në familje, më ka çoroditur me fëmijë, më ka prishur gjithë Terezin e familjes. Po nuk e pse prisoj ti mos ta rrugësh prap, duhet ta pranosh realitetin, duhet të jesh e fortë zonj. Dhe siç po të shpjegoja zonja Eni, po Migena, në momentin që e kam të lutem më lër të flas, sepse unë të respektova kur fole, më lër dhe mua të flas. Në momentin që unë kam mësuar se ai është i martuar, edhe bashkë kemi prishur marrëdhënie. Po si ja. Fakti se ai dhe me arsye se ai do shkonte dhe do kthehej në shtëpi vërtet, siç thot zonja që ai për momentin është në shtëpi, po për të sqaruar përfundimisht gjërat. Domethënë, për të ndarë përfundimisht, zotria do të ndahet nga zonja Vjoca. Zotria normal që do të ndahet nga zonja sepse nuk e di nëse ti e di, po ne zonja dashur kemi blerë një apartament bashkë. Kemi blerë një apartament bashkë dhe do jetojmë së bashku, do krijojmë jetë të re. Zonja Vjoca, të lutem. A e dini se kemi blerë një apartament së bashku që do krijojmë një jetë të re familjare bashkë? Çfarë jetë të krijosh ti më? Kemi blerë një jetë. Po gënjeje vetën sa të duash ti më. Po ska për gënjeje të jap më fakte të bashkë me mua. Ai është kthyer për të shkëputur gjëra totalisht. Merë veten me të mira. Mos burr me rrugë të gjatë. Mos të mërzit, merë veten me të mira. Jo për 5 minuta, 10 minuta. Normal, unë kam për të jetë. Nuk ishte aq. Normal, unë do ta kem gjithë kratë mi. Që burri im ka bazën, është kthyer te mua dhe do kthehet te mua. Po çaj ke për burrit që është larguar, më kështu si që ngjetis pas ka pas faj që është larguar ajo i grua. Ashtu a? Normal. E di burrin ça gruaj ka. E di shumë mirë ça cilësisht ti mund të kesh diçka. Burri jot është te ku, se i ka gjetur te ku ti gjitha cilësit. Un kam burri jot është te ku. Ka gjetur. Ti përkasin burrit tim. Mos u mërzit se shiko, pavarësisht se je vjetër në mosh, një femër do të dikë mbaj veten. Të lutem, jo, të lutem, të lutem, të lutem, nuk mund ta fyem. Mund ta fyem zonjën Vjoca. Zonja jeni, kjo të ofendon, unë nuk mund ta toleroj ai gjë të tillë, sepse nuk mund të më ofendoj. Ka një problem shumë të madh. Ju jeni në mosh më të re. Sigur, po janë në do bëjmë një ditë sa zonja. Janë në mosh më të re vërtet. Por është dashuria mes nesh, u prandaj kam ardhur edhe këtu. Prandaj kam pranuar edhe dy. Prandaj kam pranuar edhe ftesën tuaj dhe për të thënë diçka publikisht që unë atë personin dua dhe unë pas kam ardhur këtu se është fajtë dashurosh, faj që nga të dashurosh. Këtë dashurosh ti moj? Burrin tim dashuroj, burrin tim të ardhshëm. Po një xhaket dashurohet njeriu? Me një xhaket mos më intereson mua, un punoj për veten time, nuk i marr burrin ka familje, ka familje, si të dashurosh ti me? Dashuroj njeriu që un jo. Si të krijosh trazira në familjen e tjetrit? Akoma deri në këtë moment nuk kemi kuptuar realisht trazira në familjen e tjetrit. Nuk kemi kuptuar mbas momentit të prezantimit të themit të zotrisë me ju. Më pas çfarë ndodhi dhe kur ju mësuat që zotria është i martuar me zonjën Vjoca? Ka kaluar gati disa muaj, gati një vit. Po, sa muaj. Që ne kemi frekuentuar njëri tjetrin dhe kemi dalë me njëri tjetrin dhe ndërkohë rregullisht. Nuk e dija. Ju dilni rregullisht. Po, rregullisht. Zonja Vjoca ndërkohë ku ishte? Në shtëpi duke bërë detyrat e saj ose duke menduar, duke bërë ndaj kafe. Gënje, kam një burr i dal, burri im vinte në shtëpi me familje, në umblyte, ti gënje vetëm tënde. Po familje, burri ka nevojë për një femër që të qëndroj pranë, një femër që të bëj kafe nga mëngjesi në darkë. Shkon dashur e moshën tënde. E, seriozisht, të bëj një pyetje? Ai bën ndonjëherë me atë burrin tënd si aman? Edhe një guximin të të vijë këtu. Aman, të lutem shumë. Turp të të vijë. Ai bën një guximin të të apo që kur ngrihesh në mëngjes, që kur ngrihesh në mëngjes i thua zërin e saj do kafe, me shumë sheqer apo me pak sheqer? Rrugaçe. Mos më ofendo ma, të lutem zonja Eni, të lutem se nuk kam ardhur këtu për ofendime. Rrugëve je. Ti kulturën tënde tregon, ç'a edukate jem në familje, s'pas ke pas faj. Jo, unë tani do ta ndërpres zonja Vjoca, ju lutem Ardit, ju lutem, nuk mundet nëpërmjet kësaj seance ndërmjetësimi të kemi një gjuhë, të kemi një gjuhë të këtyre niveleve sepse këtu ulet e gjithë mesazhi pozitiv që ne duhet t'japim shoqërisë. Zonja Vjoca, ju lutem dhe juve, ju për krah për dhimbje.
dhimbjen, ju përkra për dhimbjen, por nuk mund të fyem njëra tjetrën. Janë shumë të rënda fjalët që përdorët. Ju lutem, të jetë momenti fundit që ju përdorni fjalë të tilla. Përndryshe do ta ndërpres seancën e ndërmjetësimit. Nuk ka seancë ndërmjetësimi më pas. Sepse kjo është pasaj, hajde të zihemi me njëra tjetrën. Migena, jo, e lam tek Migena. Zonja Vjoca, të kuptoj zonja Vjoca, po kemi ardhur për ta zgjidhur problemin, apo jo? Nuk mund ta zgjidhim duke e sharë Migenën. Nuk e zgjidhim do duke e sharë. Ju besoj, ku për të shkaktuar konflikt, ka marrë familje dhe për të sjeruar mua bete, sepse doja të gjoja dhe korrektese nga ana ime, sepse si zonja dhe unë nuk mund të kisha një jetë të qetë duke të Migena, të lutem dhe njerë, të lutem e lam në momentin që ju morët vesh që zotria që ka i martuar dhe ka dy fëmijë të rritur. Në momentin që unë e kam marrë. Si ishte ky moment për ju? Ju mund të pranoni një bashkëshort që do ta keni nesër që pretendoni me një diferencë gati 22 apo 23 vjeçare me dy fëmijë gati në moshën tuaj dhe ju këtij t'i thoni dashuri dhe buri i jetës tuaj? Zonja Eni, nuk është se unë s'kam pasur eksperiencë, por është diçka, dashuria nuk njeh ka as mosh, as gjë tjetër. Për mua ai njeri erdhi si të ta shpjegoj, si diçka shumë e bukur, më ka ndriçuar fytyrën. Unë e shikoj nga i qeshur, unë nuk e ai shikoj njeriu që dua të kem pranë vetes, ai është mbrojtja ime. Shumë do të ta kem për të rjetën. Më fal, cili ishte momenti kur ti e morë vesh për herë të parë, se po më pyeti i gjithë publiku, cili është momenti i reagimit tënd kur morë për herë të parë vesh që ai ishte një burr i martuar? Normal se kjo është një pyetje që po e bën gjithë publiku dhe si reagove ti? Po, normal që edhe unë beta e shokuar, tash përderisa unë nuk di asnjë gjë, normal që edhe unë kam mbetur shumë keq. Dhe unë prandaj kam ardhur për të sqaruar këtë gjë, dhe që në atë moment unë i kam folur me burrin që unë dua, por ai më duke më siguruar që ka gjithë mbështetjen, gjithë dashurinë. Dhe unë i kam të gjitha nga i çfarë kërkoi, kam ardhur këtu me drejtën time. Vjen familjen, vjen te ty. Ai më siguroi që do kthej në momentin që unë kam marrë vesh. Më siguroi që do kthej. Ish gruaja e tij për të ndarë gjërat përfundimisht. Të gënjen mendja më. Ai kërkon të nisi një jetë të re me mua, do martohemi. Sa muaj kanë kaluar kur ai të ka premtuar ty që do të kthehet në shtëpi, do të ndaj gjërat me shoqen? Ka diku tash kohët e fundit, jo muaj madje, disa ditë dhe ka ka kryer tek shtëpia vetëm për të sqaruar me vete. Kur burrim s'të ka thënë ashtu. Po burri jot ka ardhur në shtëpi vetëm për të ndarë prej teje. Ti do ndahesh nga i jepi ti. Po shumë ka bërë për dyrë, për dyrë themin edhe këtu, Migena, ju lutem edhe në këtë pikë jemi të kujdesshëm, nuk e dim se çfarë ndodh nesër. Ne flasim për sot. Sot jemi në situatën që zotria pra është kthyer te zonja Vjoca apo jo? Është kthyer për të sqaruar situatën me bashkëshorten e. Përfundimisht dhe zonja Vjoca duhet ta pranojë situatën, duhet ta pranojë. Pra ju jeni i bindur që do rikthehet te ju. Jam shumë e bindur se ai më ka dhënë gjithë mbështetjen e tij. Ju mendoni që zonja Vjoca të lutem, zonja Vjoca. Kush i jep mbështetje atyre të përdalave? Asnjë si jep mbështetje. Mos vendosni të ta vendosni juristë se të drejtë zonja Vjoca. Të shkurtë. Mos ka shumë të shkurtë. Të jetë mështetje ty ajë, që të parë rrugë. Të parë rrugë dhe të folja aku, edhe u bazove ti, qëndrove ti. Kuj e ti ma? Kuj e ti ma? I ty i kuj ti nga po, i ty i kuj ti. Rik ma, ik, rik ma, i mos gjej babin tënti, për shko gjej në i mos në tënti. Sa të qetësojmi pak, dërgojmë pak publicitet në apsirën tonë televizive dhe rikëthemi me njerë këtu. Edhe gjatë hapësirës publicitare ka vazhduar debati midis zonjës Vjolca dhe zonjush Migenës, tashmë për të gjithë ata që nuk e kanë kapur që në fillim rubrikën shemi në gjyq, bashkëshorti i zonjës, e cila ende po vazhdon t'i hakrehet Vjolca Migenës, ju lutem pa fyrje, zonja Vjolca, ju lutem. Bashkëshortja është tashmë shqetësuar, dhe ndërko, i shoqi i saj, i shoqi pra i Vjolcës, një ditë shkon në një dyqan, ku shërbente Migena, dhe provon një gjaket, shikon Migenën dhe dashurohet me të, si pas Migenës, me një dashuri me shikim të parë. Ata vazhdojnë të frekuentohen për disa muajsh, dhe ai i premton Migenës që do të qëndroj me të. Madje kanë bler edhe një apartament për të jetuar së bashku.
Zonja Vjolca thot që unë burin e kam shëmbullor dhe ai është në shtëpi me mua, ndërkohë që Migena i thot dhe vazhdon të thot që ne bashkë do jetojmë me të dhe ti nuk e as një shans që burit të të kthehet në shtëpi. I gjithë problemi është që një ditë Migena merë vesh duke mos ditur që ishte i martuar, merë vesh që ai ishte i martuar, ju lutem ta themi historinë, pra merë vesh që ai ishte i martuar madje edhe me dy fëmijë dhe Migenës ai i premton që unë do të ndahem nga Vjolca dhe do të jetoj me ty. Ndërkohë debati vazhdon. Vjolca pretendon që nuk mund të ketë Migena një burr prej 5 ditësh apo edhe qoftë edhe për 5 muaj, ndërkohë Migena thot harroje sepse ai burr do të jetoj me mua dhe ka ardhur të flas me ty për të ndarë gjërat dhe të jetoj me mua. Cila është e vërteta? Nuk pyesim dot burrin këdo. Ai do jetoj me mua. Ne kemi vendosur me njëri tjetrin, i kemi dhënë mbështetjen të gjithë në gjithçka njëri tjetrit. Kam pasur dhe kam një familje të shëndosh. Edhe ti largu. Po, zoj, mos më lidh sa i mua, sepse kriza ka filluar për ndryshe do kemi punë bashkë. Ai të ndaj përpara, edhe përpara se të më njifte mua. Ku ke fytyrë ti fal vetes, mos e gjej fajin tek unë, sepse një burr nëse ti ikën do të thotë që ti si plotson me mua. Burri ka një familje të shëndosh. Ka një zoj të madhe që i përmbush të gjithë cilësit që do burim. Ke dalë një para pasqyrës, aman të lutëm shumë se nga lodhe, mos ofendo kotë skoti. Shiko njërë vetën së pas ka pas faja i që që nga larguar në të primoj. Shko njës në i palestër, bëj që trupin në formë këshu me këtu linja, dhe përsta e shko gjitha i bur tjetër, se bur jo të imi është është. Shko visho, dilë bë parat mode, këthej burat gjithë për vete. Për normal, do pi. Maro me burin tim dhe fillot e tjerët. Burri, prish familje, rrugë dhe do letën. Si që e? Zonja, ju të lutem, sepse nuk kam nevojë për ofendime, sepse nuk ndihem as mirë, të lutem shumë. Migena, ka një problem, apo? Po, 27 vjet martesë, një familje nuk kam pas as debate, një familje të shëndosh, një familje të mrekullushme. Zonj, po pres një familje nga burri, ju a që tashme të bëhet burri i në zonj. Do të shtohet familja, do bëhesh me një vlla ose një motër, mos u mërzit. Po, të gënjë mendje nëse se kemi burrin tim. Tashmë është këtu një krijesë politike, një krijesë të lutem. Një krijesë është fryti dashurisë tonë. Sa burra ke ti si burri im, sa i ke vënë një krijesë të brenda është fryti dashurisë tonë, ti duhet ta mbledhësh. Migena, Migena, ti paske qenë një xhad. Një xhad. Po çfarë të duar zonja Eni të lutem, nuk kam nevojë për ofendim. Ti paske qenë një maskaresh, ti s'ke fytyrë, ti s'paske fytyrë. Çfarë kushtet disa burra ke kaluar? Çfarë kulture që keni? Këtu kulturë keni pasqyruar dhe familjen tuaj? Po. Për ty, po të vetë zgjidhjen, atëherë edhe ne të lutem këtë detaj, po e thoni tani për herë të parë, po e them tani, nuk e keni thënë se para dy javësh kanë bërë analizat që është drejta, edhe unë nuk e dija dhe tani e kemi marrë vëshlajmin dhe jemi shumë të gëzuar si unë edhe i dashuri, burri i jetës time. Domethënë, ai më ka dhënë gjithë mbështetjen. Normal që të jetë zonjeni. Po, zonja Eni, ajo të të thotë se me kjo e ka se burri im tjetër shumë interesohet për atë, nuk vjen në familje fare. Shkojmë me dashur të bëjmë analizat. Burri im është i përpiqur. Edhe të marrësh pjesë edhe ti në gëzimin tonë. Burri im drejt shkojmë patjetër. Burri im gjithë në familje. Mund edhe të na ndihmosh. Shikoj se mund të bëj burri im është të na ndihmosh në ndonjë gjë. Zonja Vjolca, ti lutem. Ai të gjithë sa gatuar të flasim më qetësisht. Detajet u hodhën, argumentat i thatë, tani për mos kaluar më në fyrje. Nuk është nevoja të vendosur. Zonja Vjolca, të lutem. Po le të vi moj burrim shumë. Pse vjen në familjen time? Le të vi me ty, pse s'vje? Po sepse ishte sa vjen në familjen dërën time, në zgjova unë. Zonja Vjolca, të lutem. Pse vjen në të fëmijë të gruaj ai? Nuk e zgjen dashurinë, dashuria të vjen vetë. Po pse s'vje? Zonja Vjolca, të lutem, sepse edhe koha nuk ka që gjatë në dispozicion. Rrugë, rrugë ka plot. Çfarë? Rrugëve, ne kemi marrë apartamentin, zonjë, a jenë të djeni që kemi marrë apartamentin, do jetojmë së bashku. Zonja Vjolca, të lutem, të lutem. Do të qëndrojtë e kumë, se di unë si ta mbajnë. Të lutem, Migena, që nga këj moment e keni të pa mundur më të flisni me njëra tjetërën, sepse e shumë që kjo nuk s'jel asin të mirë me shumë. Zonja Vjolca, të lutem, ju keni ardhë të kunë me një... Që ka ardhë këtu. Për para lutem, zonja Vjolca. E tregoj se unë prisha familje. Zonja Vjolca, të lutem. Kishte bërë gjithë madhe. Zonja Eni, për çfarë nuk keni filluar të merrni me këtë grua me nivel kaq të ulët? Zonja Vjolca, të lutem. Ju keni ardhur me një objekt. Zonja Vjolca, ju lutem. Të përcaktuar tek unë
duke kërkuar dëmin moral. E kuptoj që jeni shumë e mërzitur. Unë e kuptoj shumë mirë dhimbjen tuaj. Ju nuk jeni e vetmja zonjë në këtë vend që keni këtë shqetësim. Nuk diskutohet fare, nuk e vë në dyshim, ajo duket edhe vet nga ju. Migena përball sapo hodhi një detaj, po përshtypje fare që vjen krenare, kush e di çka bën. Ka bën time, burrë nga gjë. Migena, po çka bën? Po kush ta marr lutesh me çfarë? Po merri moj burrin tim po terdhi. Pse vjen burri jot është me mua? Pse vjen burrin familje më? Ha mi merre. Burri jot është duke më ndjekur, jeton me mua. Po sa ti si burri jot dyqë, a mund të thosë? Zonja Vjosa, zonja Vjosa të lutem. Ju kërkoni dëm shpërblimin tuaj moral të rënduar në opinionin publik. Që nga momenti që Migena ja u ka thënë atë për para shoqeve tuaja. Unë nuk kam nevojë për para. Po, unë dua të vej që të cilë e shpirti ti në vend. Çfarë do? Ka muaj të do të huaj. Çfarë kërkoni ju, zonja Vjosa? Unë dua që cilë e shpirti ti në vend. Çfarë kërkoni? Sa të japun, sa do, aman të lutëm, zonja Vjosa, bëri një të mirë. Para të asaj, ajo ka, ka lera, e ligjit në një të formë që ju përgjigjeni, ju lutem. Kjo vjen ndoshta edhe nga mosha juaj shumë e re. Ju keni shkaktuar, Migena, tani do të flas vetëm unë, do t'ju lutesha, sepse me të vërtet ka qenë një seancë shumë e lodhshme, e cila nuk ka filluar dhe mbaruar sot. Për mua kam 2 muaj me zonjën Vjolca dhe e pat dhe vetë se si kjo heci, ju lutem shumë. Në emër dhe të të shumë zonjave të tjera, ja u thash zonja Vjolca që ju nuk jeni vetëm në këtë ndërmarrje. Tani më shoqëria shqiptare po kalon një tranzicion shumë të fortë. Këto janë ngjarje dhe realitete që gratë shqiptare duhet i shikojnë në sy. Të lutem të flas unë. Të lutem, më pas, po patët prap në një gjë të shkurtër për tënë. Të lutem, zonja Vjosa. Këto janë realitete të dhimshme, po janë realitete që ne duhet i shikojmë në sy. Bashorti juaj, duke qenë kaq ideal që ju e prezantoni sot, dhe përball probleme, zonja. Të lutem, përball ju keni një zonjush të një moshe relativisht të vajzës tuaj, e cila pretendon dhe hedh sot një detaj të cilin nuk e dija, pret prej 3 muajsh një fëmijë nga bashorti juaj. Atëre, ky bashort i cili nga një anë mban një bashorte si ju, një zonjë nderuar, me një familje shumë të mirë, me 2 fëmijë shumë të mirë, dhe nga ana tjetër mban dhe një vajzë, të cilën akoma të pafejuar, të pamartuar, e lëdhe 7 zan. Atëre zonja Vjosa, jemi përpara një rasti. Zonja Vjosa, jemi përpara një rasti i cili duhet parë në shumë kënd vështrime. Pra ky është një burr i cili sigurisht nuk është pronë as e zonjës Vjosa, as e Migenës, ai është pronë e vetvetes dhe ai duhet bëj analizën e parë në radhë të parë me raportin e ndërtuar me ju prej 27 vjetësh dhe raportin e ri prej një viti që ndërton me Migenën. Ktu nuk mund të gjykojmë në këtë seancë ndërmjetësimi dhe as ku do tjetër shoqëria shqiptare duhet heqi dorë nga gjykimi që i bëjmë individëve për marrëdhënie të cilat krijohen. Një marrëdhënie që mbaron, zonja Vjosa, nuk ka vetëm një fund të hidhur, por mund dhe të ketë një fillim të lumtur, të cilin sigurisht duhet ta pranoni në qoftë se ka mbaruar dhe duhet ta pranojmë në qoftë se ka filluar. Dhe kjo gjuhë thuhet vetëm nga momenti kur neve kemi përballë një vajzë shumë të re në mosh, në krahasim me bashortin tuaj, i cili ka arritur dhe e ka lënë dhe 7 zan. Pra kemi një vajzë që është 3 muajsh e 7 zan. Atëherë duhet jemi shumë të kujdesshëm nga momenti i trajtimit. Me shumë të drejtë. Ne përmend që e ka lënë 7 zan burrin. Është tjetër gjë ajo, është tjetër gjë, është jashtë këtij objektit. Ju lutem zonja Vjosa. Burri im, as e çon. Unë dëgjova me shumë respekt. Ju dëgjova me shumë respekt. Zonja Vjosa. Të lutem, ajo do të vërtetohet mbasi zonja të lindi. Nuk mund ta themi sot. Po. Bëjmë analizat, mundësisht të marr pjesë edhe tek lumturia jon. Mund edhe të ndihmoj me ndonjë gjë. Të lutem Migena. Mund të vish të rrisësh fëmijën. A të lutem Migena, Migena. Sepse ajo po më fëndon. Ti qen nga një. Jo, mos jo, pas do kot. Zonja Vjosa, më fal. Më fal jeni për shpejt. Një ordinere pa cip. Kultura, ja kultura, kultura. Turp të kesh, turp të të vi. Turp të kesh vetë për kulturën që kesh, sepse as nuk po të fundon një burrë të jetë, mos të më madhe, le të vi, nuk le të vi, nuk vi, po që, a e do, mere, a vjen, a vjen, a vjen, burri ime është një gjëndër për familjen e ti. Dua të them vetëm ditë shka. Ajo ndoshta mund të ketë pasur një martesë për 27 vitesh, por ndoshta një njeri nuk është i lumtur gjatë gjithë kësaj kohe dhe gjetë tek një person atë çka ka kërkuar gjithë jetës së vet. Ai këtë e ka gjetur tek unë dhe unë tek ai. Dhe ti e bindur se ka gjetur tek ty. Po, ai këtë e ka gjetur tek unë. E ka gjetur veten për një kohë shumë të shkurtër. E ka gjetur veten tek unë. Për një kohë shumë të shkurtër. Për një kohë të shkurtër do vazhdoj për një kohë të gjatë. E ka gjetur për një kohë të shkurtër dhe do vazhdoj gjatë gjithë jetës së vet. Por ashi gjeti, po të vazhdoj. Vajzat balerina të vinë me koshat.
jemi familjen tonë bashkë dhe të jemi të lumtur. Paska gjithë të vetën të një lejë. Pra një familje të shkëllqyë. Ka një familje pa probleme. Janë familja juaj të larë fund zonjë. Ju i kemi të fund. Të lutem. Zonja Eni, ja ju i ka të fund vetë familjes vetë. Kemi qenë një familje shëndor dhe jemi një familje shëndor. Të kuptoj, për nuk e zgjithë do të të sharë një genë. Nuk e zgjithë do të të sharë një genë. Pa i fare, në qëfë të burin sa ajo është larguar do të thotë se ka qënë kriza për para dhe unë nuk kam asë një fajë. Zonja Vjoca, nuk e keni ndjera si moment që brënda familje suaj ka pasur një krizë familjare? Asë njerë. Asë njerë. Në qëfë se do kishe pasur krizë, a isë do ishte me mua zonjë të lutëm shumë. Vjoca, të lutëm, Migen, Migen. Nuk e pakor që ka pasur një familje të mërë. Migen, të lutëm, Migen. Nuk kemi pasur asë njerë konflikte, asë gjë. Vjoca, jo më kod kam pranuar. Zonja Vjoca, të lutëm. Zonja Vjoca, të lutëm. Kjo nuk duhet jetë gruaja, të lutëm, kjo nuk duhet jetë gjua e një gruaje që ka një martes 27 vjeçare. Zonja Vjoca, Zonja Vjoca, të lutëm. Zonja Vjoca, ne jemi për familjen, ne jemi për shëndoshjen e familjes, ne jemi që ajo të jetë sa më e gjatë, po të jetë e gjatë në baza të shëndetshme. Nëse kriza ka filluar që për para, neve krizës do t'i themi që jemi në krizë, por mos themi që jemi shumë mirë, sepse nuk bëjmë gjë tjetër, vetëm e shkatrojmë veten tonë, qojmë veten tonë drejt një krize të re, dhe bashorti juaj ose ju nga ana tjetër mund të gjeni një ngrohtësi diku tjetër. Zonja Vjoca, ta pranojmë që juve ju shkatruar një dëmë i jashtëzakonshëm, pa tjetër. Moral, kundrejt personalitetit tuaj, dhe më e rëndësishmja, më e rëndësishmja. Shumë të madh, Bila. Të kuptoj. Kam një pytje për Migenën. Si shpikoni që asë një nga bashkëmoshatarit tuaja nuk ju ka dhenë asë edhe një mbështetje? Sepse... Diçka që ndodh, pavarësisht. Shkoj gjëje. Shkoj edhe në qofse se ka dhënë. Edhe në qofse turp të tij. Është me mua zonjë me rritmendjen. Edhe në qofse ka dhënë mbështetje, kjo është diçka që ndodh. Dhe unë nëse kam ardhur këtu ta pranoj publikisht, do të thotë se unë marr guximin për ta pranuar. Edhe në qofse unë marr guximin për ta pranuar, do thotë që shumë të tjerë nuk e bëjnë. Dhe bashkëshortarët e mia nuk e bëjnë, se njeriu ka nevojë për njëri më të pjekur. Dhe të gjitha bashkëshortarët e mia, të gjitha kanë nevojë për një të pjekur, pavarësisht të pranoj. Dashuria është dashuri ku të bie në ditë. Të shkatrosh familjen time. E shkatrove vetë, ke shkatruar me çip po vetën në pasqyrë, shit një jaketë, ti vesh në butikun ti, i vesh xhaketë dhe shit. Ti pra një xhaketë 2, 3, 4 kanë këtë trup kështu. Unë kam për vetë. Je në keke. Unë pra me mua. Në të vi burrim. Në çoftë ka me ty. Në të vi burrim tash. Se vjen te baza. Ditmendje se s'kem punë, nuk kem punë. Migena, të lutem, të lutem. Po mos e ndonë. Zonja Vjoca. Gënjen vetëm, Zonja Vjoca, të lutem. Turp të kesh, turp. Nuk ma lejon etika atë. Merë dhe guximin vjerë në mes shqipiku të tu. Zonja Vjoca, a e shef zonja e për të treguar edhe njëherë, që objekti për cilën zonja Vjoca ka ardhur, ka dhe një bazë ligjore shumë të fort, Migena, që ja u përmënda dhe në fillim që ju për shkak të moshës, jeni shumë e re dhe nuk keni pasur probleme tila, por ka pasur një shkak që gjykata e lartë në kolegjet e bashkuara ka nxjerrë një vendim të unifikuar duke ndarë dëmin ekzistencial nga dëmi moral, që do të thotë, dëmi moral është ai dëm që shkaktohet në mënyrë të përkohshme, që shkakton gjendje ankthi, turbullira shpirtërore te persona të cilët ato mund t'i kalojnë pas një periudhe të caktuar. Zonja Vjoca, Zonja Vjoca, të lutem. Zonja Vjoca, zburim tash, më mblidhet gjëja që ka. Nuk e di se pa mundur. Zonja Vjoca, Zonja Vjoca, Zonja Vjoca, më falni, më falni. Më falni pak. Të lutem, të lutem. Po ju në mes që të mos ta shikoni njëra tjetrën. Mos ta shikoni ja atje. Vetëm te ku. Dëgjuam një term të ri nga zonja Eni. Po, dhe ky ishte në fakt edhe motivi për cilën jo vetëm pranova rastin me zonjën Vjoca, sepse nuk është i vetmi dhe këtë e them me shumë dhimbje ardhit, pra ka shumë raste të nënave grave bashorteve të që kanë tilla probleme. Megjithatë problemet duhet i shkojmë dhe çik tek vetja zonja Vjoca, kemi folur bashkë prej 2 muajsh që gratë të nderuara dhe zonja si ju, pas një periudhe të caktuar kohe, duke mbaruar deri diku atë detyrë shumë fisnike që mendoni që bëni me bërjen e fëmijëve, haroni disa detyrime të tjera bashortore, të cilat bëjnë që burat tuaj të largohen
dhe të shikojnë sigurisht femra të një natyre tjetër të reja si kundër është Migena. Këto janë disa gabime brënda qiftit të cilat nuk i regulojmë dot ne në këtë seans dërmjecimi, po i hedhim një mesaj të tëra tyre zonjave për qënë të kujdeshme, të respektojmë në rrasë të parë veten, pastaj bashortin, fëmijët dhe familjen. Në regull, tani, kalojmë të dëmi eksistencial, për mua shumë e rëndësishme. Ka një term të ri sot në Europën moderne dhe në botën që jetojmë, duke ndarë dëmin moral nga dëmi eksistencial. Këtu nuk kemi vetëm dëm moral, Migena. Ti zonjës i ke shkaktuar një dëm eksistencial që ka të bëj pikërisht me momentin kur ti ja ke thënë, në mes dhe në një ambient publik, me shoqet e saj, ajo ka psuar një shok të jashtëzakonshëm. Zonja Vjosa nuk tha gjithçka, ajo ka qëndruar një muaj rresht pa lëvizur nga krevati, duke qarë në një dëshpërim të jashtëzakonshëm, duke i shkaktuar dhe pasoja shëndetësore. Dëmi eksistencial ka të bëj pikërisht me këtë, me dëmet e përhershme, të pariparushme që shkaktohen ndaj personave të cilët dëmtohen nga persona të tjerë. Në rastin ton, ju i keni shkaktuar zonjës një dëm të pariparushëm, që është shpirtror, që është më i rëndësishëm se sa ajo së cilës ti mendon, ku ajo vështirësisht mund të arrimarë vetë vetën nga kjo ngjarje, dhe e ka bërë akoma dhe mëtej duke ardhur duke e bërë dhe publike, Migena. Pra, e kuptoni dhimbjen e jashtëzakonshme që keni shkaktuar te kjo zonjë. Po, ta kishe kumë rajo zonjë, dhe rakon, dhe shumë dhe prondashtu. Nuk ka qenë qëllimi im ky, sepse unë, si të thuash, jam e për vete një viktim e kësaj. Po si flet moj, si flet moj rrua, si flet. Nuk e dija që flet moj, si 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 Pra ndaj të arshonë atë, u dashurova dhe pastaj mora vesh të vërtetën. Nuk jam si flet moj, si flet, oj pacit. Nuk kam faj asun, o zonjë dashur, të lutem shumë. Zonja Vjosa, ta të gjendë Migenën, të lutem. Të lutem shumë, gjithsesi, për qëfar do lëgjëj e kjo zonjë, të më thoi qëfar për po dhe të largohet nga jeta jonë. Sepse unë jam shumë e vendosur pra të mirë gatshme, ti paguash dhe të dëm shpërblesh dëmin eksistencial ndaj zonjës Vjosa. Faleminderit Migena, zonja Vjosa, neve arritëm në përmjet rastit tuaj, sepse koha është e shkurtër, mund t'ju ngjajnë ndoshta dhe shumë pak, dhe vërtetë shumë pak për para dhimbjes tuaj të madhe, po ka që është koha që kemi në dispozicion. Me gjitha të, ne do të vazhdojmë së bashku dhe më pas, për të qetsuar veten, personalitetin tuaj, familjen tuaj, duke uruar që bashorti të gjej një zgjidhje në një situatë të tillë derisa këtej pritet dhe një fëmijë. Zonja Vjosa, tash kjo janë gjëra që do pasojnë më pas. Por ne kemi arritur që nëpërmjet kësaj seance ndërmjetësimi, Migena, të lutem. Ajo që kërkon ti moj. Moj femër e ndyrë, Zonja Vjosa, Zonja Vjosa, burri im është pranë familjes, moj. Burri im është mere, mere me puterën. A i mere me pojta marra, i ka arë të kun, a i është në mua. Zonja Vjosa, të moj të rënditur, apo i të rënditur. Apo i të rënditur, apo i të rënditur. Apo i të rënditur, Zonja Vjosa, po rrisë të unë e të nashë, të lutem. Ke lënduar të tje, ke lënduar një familje të tërë, me ke lënduar fëmit, moj. Zonja Vjosa, nuk e pendoja dhe të takoj me një tipa, a i ka një tjetër familje, dhe për gjerë sa i do të qëndroj me mua, a i do të kryoj një tjetër familje. Ardi, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, të Ti, shko shive me të kjetën të ndë, kryoj një jetër e ja, koma në kohë, Vjosa, të lutem, nuk ishte qëllimi i të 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 që ajo të më lërë të qetë. Okej, keni ndërmend ju të alini të qetë familjen e zonjës Vjolca? Nuk kam se lë të qetë, sepse puri që unë dua është me mua, unë dua, s'ka nevojës për të lënë të qetë dikë. Ajo duhet në lërë të qetë. Ajo duhet në lërë të qetë, ajo duhet në lërë. Ti qëfar kërkon nga zonja Vjolca? Të kërkoj qëfar të kërkoj dhe të largoj nga jeta jonë. Po jo një rrugaqe. Migena thot, kërkoj qëfar të duash dhe largoj nga jeta jonë. Të largoj mund? Po. Të largoj të ajo. Të largohet ajo, unë kam 27 vjetë me burin tim, një familje shkëllqyër, një familje me bazat të shëndoshta, edhe të prishin një copë rrugache, rrugache që i ke prishun gjitha mardënje, i ke prishun gjitha, i ke prishun mardënje për dirisa e sëshme me ty, që ashtë i kemi ne një lukëri pa fund. Tani që u morët vesh që ajo është atë zanë, ende e pranoni burin tuaj? Unë të burin im kam besim të plotë. Ajo ta gjeme të e ka burin, burin dhe kurës nuk dyshojt e burin. Ju nuk besoni që... Për derisa burin unë e kam në shpi, në familje, më përgjigjet, e respektoj, më respektoj, më përgjigjet, kush burin jo, Migena, Migena, më përgjigjet,
Ai se ka pranuar. Për një kohë shumë të shkurtër. Si një periudhë të shkurtër. Jo, po ashtu siç mendon kjo? Jo. Do të thënë buri juaj e ka pranuar që ka qenë me zonjën Migena. Le të themi edhe nëse nuk është. Dgjoj, Ardi. Jo, dua t'ju them, nëse ju e dini dhe buri juaj e ka pranuar që ka qenë me Migenën, pse nuk ju nuk pranoni që mund të ketë dhe një fëmijë me të? Jo, nuk pranoj. Se është gjë tjetër nëse ju ka thënë jo. Dgjoj. Dhe është gjë tjetër ku ai thot po, dhe duke thënë po, mund të ketë edhe një fëmijë. Unë kam pyetur burrin tim, unë më atë tha, kisha një lidhje shumë të shkurtër, dhe tani unë kam kota, unë më atë s'kam asgjë tjetër. Jam shkëputur komplet. Kur ja u ka thënë këtë gjë? Ka, më ka thënë. Një fillimi ishte ashtu, unë e përjetova shumë keq me fëmijët e mi, tani e tutje. Unë përjetoj atë llafet e njerëzve, thashë themet e kupto? Analizat bëhen, nëse analizat ju keni të drejtën e Zotit që të verifikoni analizat. Nëse analizat dalin që fëmia është i burrit tuaj, ju çfarë do bëni? Po ja dolën zonja Vjosa, ja dolën analizat. Çfarë është kjo vendim? Unë atë dua fëmijën e kam atë, ai më mbështet, unë mbështes në çdo gjë, jemi të dashur tani, kjo është kemi objektu me gjëra, se kemi ato objekt, kemi zonjën Vjosa. Kjo është gjë tjetër. Jap siguri që burri, ajo nuk është fëmia burrit tim. Po nëse del, jo, nuk është. Po nëse del. Të flas me baza më të mdhaja. Po pse s'ka më burri juaj? Ka, s'ka burri im, me atë nuk ka shumë, i ka shkëputur. Se, do me thënë, mund të ndodhi që të dali nga analizat që fëmija është i burri tuaj. Analizat për të dojnë qdo gjë. Analizat gjej me kë e ke. Okej, zonja Vjollca, në asnjë mënyrë nuk e pranon. Nuk e pranon kur. Ne jemi me një objekt të tjetër, Ardi, nuk kemi fëmijën në objekt të sot. Do shta mund kemi një rast tjetër për fëmijën. Sot ne jemi që Migena pranon pikërisht të dëm shpërblej, dëmin eksistencial të zonjës Vjollca, të cilën si shifër ne nuk mund ta themi këtu, sot publikisht, pasi do të shikojmë dëmin që ti i ke shkaktuar. Dëm shpërblej në çdo gjë, vetëm të largohet zonja Eni, të marrë çdo gjë çfarë të dojë dhe të na lërë të. Pra ju jeni dakord, zonja Vjollca ju takon. Ne me dashurin tonë do bëjmë çdo gjë nga fillimi, nga fillimi. Do vemi nga zeroja, se kur është dashuria në mes, ai do të marrë. Ne afrohesh të lutem filmosësh e para, e pastaj t'ia japim zonjës Vjollca. Urdhro, hajde. Të dashurosh ti baba. Ky është mesazhi më i rëndësishëm që ne japim kujdo i cili bën një veprim të kësaj natyre dhe që pretendon pikërisht që i ka shkaktuar një dëm personave të tjerë. Faleminderit Migena. Faleminderit juve zonja Eni. Pra Migena, ti pranove. Zonja Vjollca, pavarësisht që ju duket pak, por është një veprim shumë i madh i cili ju e bëni në emër të vetes dhe të shoqërisë në cilën jetojmë. Urdhro. Për çfarë po firmosin zonja? Pra dëmin eksistencial që ajo ka pësuar nga zonja Migen. Shifrën, sigurisht... Nuk kam nevoj për shifrën. S'ke nevoj për shifrën, por ti shifrën ne do t'a vendosim sepse e ka ligje. Prandaj. Okej, pra në këtë seancë ndërmjetësimi, zonja Eni, me që po kuptoj, Migena pranoj që ti ke shkaktuar një dëm eksistencial. Jo me qëllim, unë e kuptoj shumë mirë, sepse janë femër vetë. Ajo e ka pranuar që ja ka shkaktuar, po pa qëllim. Femër jam pra, ja, më shif njërë mirë, shif njërë. Shko, a kjo në i pas qyra të afer, shko shife na i vetën e pas qyra ma. Po më ka pëllqyrë fitë e mi e burri ima. Ua, po burri jo të pëllqyrë dhe ty si ishte me mua, mo jo, nuk ishte me mua. Ajo është mua, për dëri sa është mua do të thot që i dukem super seksi, super e mirë në qdo gjë. Ja plotsoj gjitha nevojat për ndaj rime mua. Kushe disa familje nuk numrohen sa ke lënduar ti. Ardit nuk jenë kjo kisanca e sot me ishte pak shumë ndezur, më shumë se shduhet. Se ashtu kanë që në të kryoni një familje, bëni një fëmijë dhe lini vetën pas dore. Migena të lutem, Migena të lutem, kujdes, tani më mbaroj i gjithë diskutimi. Unë ju falenderoj për zëmërsisht që juve ju afrua zyres ndërmjetësimit, nuk e mendoja kur dhe në asë një moment që ju do të ishit kaqë të nxehta këtu në mënyrë direkte dhe publike, duke që në seancë ndërmjetësimi. Me gjitha të nuk e shmangëm do të emocionin, edhe këtu, zonja Vjollca. Migena, unë do të lutesha që juve të ruani një qetësin. Në çdo moment të mëtejshëm mbas kësaj marveshje, sigurisht që situatët do të vinë duke u qartësuar, që ku ky burr do të qëndroj
Pra do të vazhdoj të jetë buri zonjës Vjollca apo do të bëhet buri juaj? Do të ndaj shumë për ftesa. E gënjen veten. Dhe unë kam ardhur një veten më gënjen veten. Po, gënjen veten më. Jo, për të zgjidhur konfliktet. Po, faleminderit. Dhe jo një gjithçka, gjithçka tashmë është vendosur. Unë e di që ndoshta ju vetë do martoheni. Shumë po do të martohemi. Kjo është vendosja e burrit dhe e imja. E burit s'është bërë akoma buri juaj, do me thonë. Po, dashurin tashmë unë shkuaj të buri im, se a i më kam suar të them kështu, kështu që dhe, po, dhe ndoshta shumë njerëz mund të më gjykojnë për këtë, mund të më gjykojnë sepse mund të duken si një vajzë që është futur në një familje, po shkatron një familje, ndërkohë që nuk ishte qëllimi im ky, por jam e mendimin që njeriu duhet bëjë atë që ndjen, dhe unë kam bërë atë që kam ndjer. Okej, këtu mbyllet seanca e ndërmjetësimit. Atëre, me sa duket, do shihemi në gjyq. Li veten, li veten, mos u mërzit. Do shihemi në gjyq. Zonj, dhe merë jetën. Do shihemi në gjyq. Publicitet. Nuk mbani njëri me zorë.